Emision për të rinjë. Përshëndetje kudo ku jeni duke në dëgjuar në radion Kosova e Lirë në frekuencën 94.2 MHz. Në emisionin e sontëm, të nderuar dëgjues, keni rastin të dëgjoni disa poezi të recituara nga Erblina Gashi, nxënëse klasës së tretë në shkollën fillore Pavarësia të Prishtinës. Poezit i kushtohen heronjive të luftës së ushtrisë shlirimtare të Kosovës, Shqipërisë, Kosovës, 28 nëntorit e vjersha të tjera. Në vazhdim, juftojmë të dëgjoni poezitë recituara nga kjo nxënëse. Shqipëria, pa dëgjoni bi e bia, se unë jam nëna juaj Shqipëria. 100 vjetë jetuam të ndarë, në shko jeta duke qarë. Tani në nda jua jetë fjallën, kur për jetë prej është nuk ndohet. Sa të kitë jetë në bikët të dhe, në një shtetë të të rojë më ne. Rez kure, komandant shpota, kur zërjat dheut të thidhjo tre, si së nepi Skënderbeut dolje në luftem. Me shok përvjem shpota nga nëna Shqipëri, se që hyri dota për shtuesi të zi, bjeshkët e sharit ushtua në të dit. Kur topi i shpatës ka godit të shkit, luftime gjyloshin në Kosovë, dit e natë, shokët krenoshin me shpotën komandant. Sot luftoj në nik, në gare luftuan je, nesë në kaçanek, për liri dhe adze. Së bashku me zjevdit, keni rënë në trem, u bët të pavdekshëm, dim pambarem. Dita jo në flamurit ton, dhe nëna Shqipëri e u bë me pavarësi. Oj Marigon, më 28 nëntor, ja dhurove flamurit Ismail Qemajli ton. Oj Ismail Qemaj, ti në vlor e ngritë flamurin ton pa u lo. Shpatës e kaçanikut, nami që shkua lak, edhe për të janë të antikut ku jetoj shqipëtar. Ronë shumë dëshmor për të shtrejtën liri, me pushk në dorë shkruan pavdeksi. Me ferizin ton jemi krenar, në malet e sharit kam betu lapitar. Ne shqiptarët e janë të antikut Kosovën do arroj, si shpata e kaçanikut me am do e mbroj. Dëshmori kombit, në malet e sharit, undi një bërtim. Zëri e të antrimit, të shki që ka këtoj lebetim. Mbropa, këthevni o shki të zi, se tash do të shini trima me sy, që ju bërë shkrom behi. Të roj që i këmëzë në mërtojës, e u shëndi një gjimem. Ju rrit në migarës, që e pat prangë të trem. Malet të qushtuan, gruka kaçanikut je hoj, kur preda e temit, autoblindën shkatroj. Sa lipeteni e mali sha, pre e temin e eroj të tjerë, nderimi do tjetë i malë, kujtimi do tjetë përherë. Lavdit dëshmoreve të kombit!
në Radion Kosova e Lirë dëgjuat emisionin e sontëm me poezi të recituara nga Erblina Gashi, nxënës e klasës së tretë në shkollën fillore Pavarësia të Prishtinës.